Bledhja jashtë radhës e Këshillit Bashkiak në Shkodër ka nisur me një minutë heshtje për viktimat e Parisit. Ju kërkoj gjithë shqiptarëve një minutë heshtje. Ndryshe nga herët e tjera, mbledhja e Këshillit Bashkiak ka përfunduar brenda pak minutave, pasi të gjithë këshilltarët unanimisht kanë miratuar pikën e vetme të rëndit të ditës, atë për bursat e nxënësve të viteve të dyta e lartë të shkollave profesionale për vitin shkollor 2015-2016. Megjithatë, këshilltarja djathtë Greta Bardeli vuri në dukje se prej 5 vitesh tarifat e bursave mbeten të pandryshuara, edhe pse gjatë kësaj qeverisjeje çmimi i produkteve ushqimore thuajse është dyfishuar. Kuota financiare të bursës nuk kanë ndryshuar, kanë qenë konstante gjatë 5 vjeçarit fundit. 2006 lek kuota ditore për nxënësit dhe 230 lek për studentët. Po çmimet mesatare të produkteve ushqimore dhe kuotat për shërbimin po që kanë ndryshuar sot në tregun e përditshëm. Janë shumë fishut dukshëm, madje këto vitet e fundit, produktet e ndryshme ushqimore. Me gjitha të, kjo nuk është reflektuar në pasqyrat nr. 4 dhe 5 të vendimit Këshillit Ministrave për ndryshe sot për sot, nxënësit dhe studentët që përfitojnë bursa, blejnë shumë më pak se që mund të blijej para qeverisjes Rama Meta. Këshilli Bashkiak është mbledhur ditën e sotme pasi deri me 30 nëntor është afati i fundit i vendosur nga qeveria për miratimin e bursave të akorduara nga këshillat e qyteteve përkatëse të nxënësve që mësojnë në shkollat profesionale të Shkodrës.